I vetmi përfitues në këtë mega afer është kryetari i bashkisë Tiran, Erjon Veliaj. Kemi hyrë tashmë në vitin e 4 të hetimeve për këtë çështje. Kemi depozituar pranë SPAK me qindra faqe e dokumenta. Ndaj sërish sot gjej rastin të bëj një thirrje SPAK-ut, të veproj në mënyrë urgjente duke ndalur me njëherë të vjedhje, duke anulluar këtë kontratë korruptive e të vendos sa më parë për para përgjegjësisë ligjore pronarin e vërtet të inceneratorit të Tiranës, kryetarin e bashkisë Tiran, Erjon Veliaj. Nga sot, përgjegjës për çdo qindark abuzim me këtë kontratë janë edhe prokurorët, të cilët me mosveprimet e tyre po e lejojnë të vjedhje flagrante të ndodhë çdo ditë.